Përgatitja për kushtimin e plot ndaj Jezu Krishtit përmes Marisë. Dita e 10. Lumturia e rreme. Thirrja e shpirtit shenjtë. Eja, o shpirti shenjtë, e mbushi zemrat e besimtarve të tu, dhe ndize në tazjarin e dashurisate. O Zot, dërgoje shpirtin tënd, dhe ri për të ri e fytyrën e tokës. O Hy, ti që i udhëhec zemrat e besimtarve të tu, me dritën e shpirtit tënd të shenjtë, na bëj të kujdesshëm ndaj frymëzimeve të ti, që ne të jemi me të vërtet të urt, dhe të gëzohemi gjithmonë në ngushëllimin e ti. Në për Krishtin Zotin ton. Amen. Shkrimi shenjtë. Luka Ungjilltar, kapitulli 12, rreshtat 16 deri 21. Atëherë u tregoi këtë shëmbylltyr. Tokat e një pasaniku i dhanë fryt të madh. Ai mendonte me vete e thoshte: ç'të bëj? Nuk kam vend ku të mbledh të lashtat e mia. Dhe tha: kështu po bëj. Do t'i rrezoj grunarët e do t'i punoj me më të mëdhenj dhe do t'i mbledh në të gjitha, grurin dhe të gjitha të lashtat e mia. Atëherë do t'i them shpirtit tim: shpirti im, ke pasuri me shumicë për shumë vjet, pusho, ha, pi, gëzo. Por se hyi i tha: i marë. Pikërisht sonte në këtë natë do të kërkohet shpirti yt prej teje, e që grumbullove, kujt do t'i mbes? Kështu i ndodh atij që grumbullon pasuri për vete, e nuk kujdeset të bëhet i pasur në hyjen. Forte. Të devotshmit me një mëdhenj janë ata mëkatarë të cilët u janë lëshuar në dorë epsheve dhe dashurisë të tyre për botën. Ata në emrin e bukur të të Krishterit dhe të të devotshmëve të Zojës, fshehin krenarin, kopracin, fëllikshtin, të dehurit, hidhërimin, sharjen, shpifjen ose padrejtsin. Ata flenë qetë në zakonet e tyre të këqia, pa u sforcuar shumë për të korrigjuar. Nën pretekstin se janë të përshpirt shmit e virgjëres, ata bindin vetë vetën se hyi do t'i falë, se nuk do të vdesin për udhim, dhe se nuk do të jenë të dënuar në përjetësi, pas e lusin në rozarën, agjerojnë të shtunave, janë vëllazërinë e rozarës së shenjtë apo të skapularit, në kongregatat e Zojës, si dhe mbartin medaljen apo zinxhirin e Virgjëres Mari. Kur ju thuhet se për shpirtëria e tyre nuk është gjë tjetër veçse një mashtrim djallëzor dhe supozimi rrezikshëm që mund t'i rënoj, ata nuk duan ta besojnë këtë. Hyi është i mirë dhe i mëshirshëm, përgjigjen ata, dhe nuk na ka krijuar që të na dënoj. Nuk ka njeri që nuk më katon. Nuk do të vdesim pa u rrëfyer, e për ne mjafton që me një akt të pendimit të thellë të themi në momentin e vdekjes: kam më katuar. E për më tepër,
shtojnë edhe faktin se janë të devotshme të virgjëre së shenjtë, se mbartin skapularin, se lusin çdo ditë në mënyrë besnike dhe me përvojtëri. Shtat ati ynë dhe shtat të falemi Mari, në nderë të virgjëres, se ndonjëherë lusin edhe rozarën dhe oficin e zojes, si dha gjërojnë apo kryejnë vepra të mira. Asgjë në jetën e Krishtit nuk meriton dënim më të madh se sa kjo arrogancë diellzore. Në realitet, a mund të thuhet se dikush me të vërtetë do dhe ndëron virgjërin e shenjtë, ndërkohë që me mëkatet e veta e godet, e shporon, e kryqëzon në kryq dhe e fyen pa kurrë mëshire Jezu Krishtin, birin e saj. A gjendet në jetën tënde një mëkat apo një vesë i vazhdueshëm me të cilin ti nuk lufton më? Përse ke pranuar këtë gjendje të tillë paqeje? Momente meditimi. O Jezus që jeton në Marinë, eja jeton në shërbëtoret e tu, me shpirtin e shenjtërisë ate, me plotësinë e dhuratave të tua, me përsosmërinë e udhëve të tua, me të vërtetën e virtyteve të tua, me bashkimin e mistereve të tua. Ushtroje sundimin tënd mbi çdo pushtet armik, brenda nesh, të botës, të djallit dhe të mishit, në përshpirtin të në të shenjt për lavdin e hyjitat. Amen. Në nëmbrojtjen të në depongasim o shenjtja në na e hyjit, mos në i përbuz lutjit ndër nevoja tona, por o virgjëra e lume dhe e bekuar, në shpëto për herë prej të gjitha rreziqesh, zoja jon dhe ndërmjetësia jon, me birin tënd na pajto, birit tënd na porosit, ndërduar të birit tënd na lësho.